dashur miq, përshëndetje. Gjëja më natyrshme që ne kërkojmë në jetën tonë, në përditshmërinë tonë, është suksesi. Dëshirojmë që të jemi të suksesshëm. Po si të jemi të suksesshëm? Ka shumë studime, ka shumë receta, ka shumë fjalë të thëna në lidhje me këtë. Unë kam nxjerr disa prej tyre. Kam nxjerr një grup këshillash shumë të shkurtra, por ama e veçanta e këtyre është që janë shumë praktike dhe duke I bërë një herë, dy herë, tre herë me vetdije, do të shikoni që gjatë përditshmërisë tuaj do t'i bëni këto gjëra dhe nuk do ta dini fare sepse po ndiqni disa principe të caktuara. E para është që të vendosni qëllimet tuaja, që të vendosni objektivet tuaja, t'i shkruani në një flet. Mendoni, mendoni një orë, mendoni dy orë, mendoni më shumë, mendoni dy ditë, por ama ulni në një vend dhe shënoni në një flet. Unë dua të arrij këtë për një muaj, dua të arrij këtë për një vit, dua të arrij këtë për 10 vjet. Këtë tregojeni dhe miqve tuaj më të afërt. Bani dhe dëshmitar, me qëllim që për shembull ju doni të mësoni një gjuhë huaj, ose doni që të bini në peshë, ose doni që të filloni një biznes, etj, etj, çfarë do që juve të dëshironi. Por bani dhe dëshmitar dhe thojani dhe njerëzve të tjerë këtë kërkesë tuajnë dhe do të shikoni që do të jetë më thjesht pastaj rruga që do të bëni. Pas kësaj ju do të imagjinoni sikur e arrini këtë sukses, sikur jetoni me të. Për shembull, një shkrimtar amerikan që është nga bestsellerët, Jonas Sarafi tregon: Unë shënova në moshën time 18 vjeçare një shtëpi. E mora nga një revistë dhe më pëlqeu shumë. Ishte ëndra ime që ta kisha atë shtëpi. Dhe punova. Pas 2 vjetësh, një mentor im thotë, më tregoi mua se si të arrija suksesin në jetën time dhe më tha: "Je i vendosur apo thjesht e ndron?" I thash: "Jam i vendosur." Në momentin që je i vendosur, tha, atëherë ti do ta arrish. Dhe gjeni, tha, çfarë? Unë atë shtëpi tashmë e zotroj. Nuk mora një shtëpi të ngjashme si ajo. Unë mora të njëjtën, thotë. Pra imagjinata ime më ndihmoi mua që të arrija atë. Jetova, ndërrova, kërkova. Hapi I parë pra është që neve të kërkojmë. Hapi I dytë është që të nxjerrim në pa aftësitë tona më të mira. Ku jemi më të dhënë neve? Ku kemi aftësi më shumë? Për shembull, dikush është I aftë në arenën sportive, dikush mund të ketë aftësi arti, dikush mund të ketë fuqi analitike, dikush mund të jetë shkenca, dikush te çështjet sociale, dikush te biznesi dhe dikush te një fushë tjetër. Kudo që të jemi, gjithsecili ka një genialitet në veten e tij. Gjithsecili është një gjeni në fushën e vet. Por ama duhet që ta zbuloj atë. Dhe gjërat që neve pëlqejnë më shumë, gjërat që ne dëshirojmë më shumë, atje ku e shikojmë veten më të aftë, atëherë le të ecim në atë drejtim dhe të zhvillojmë pikërisht këto aftësi. E treta është që neve të arrim të dalim nga zona jonë e sigurisë. Ajo që na pengon neve të arrim suksesin është që neve mendojmë se nuk arrim dot këtë. Neve kemi një sër zakonesh, një sër shprehish që I bëjmë gjatë gjithë ditës dhe nuk dalim dot. Nuk dalim dot nga rruga që ecim për herë. Bëjmë të njëjtin itinerar dhe zguxojmë që ta ndryshojmë këtë itinerar. Në momentin që do të guxojmë të dalim nga comfort zona, do të shikojmë që do të ndryshojnë gjërat. Do të shikojmë që do të fitojmë më shumë siguri në vetvete dhe do të shikojmë që rruga drejt suksesit do të jetë më e thjeshtë. Hapi 4. Bëni plane. Plane afat të shkurtra, afat mesme, afat gjata. Dhe bëni plane që mund t'i arrini, me qëllim që ti mundsoni vetes vetbesimin. Jepni premtime vetes dhe mbajni ato premtime. Bëni këtë një muaj për shembull. Ose premtojeni njerëzve ose premtojeni vetes, unë do bëj këtë, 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 këtë dhe gjërat që mund t'i arrish ti bësh ama. Dhe mësoje. Dhe në momentin që ti e bën zakone, bësh shprehin gjë të tillë, atëherë kjo do të ndihmoj shumë ty për të arritur gjëra më të mëdha se sa kjo. Një hap tjetër është që të punosh në mënyrë të vazhdueshme dhe në mënyrë sistematike. Asnjëherë suksesi nuk arrihet me një ditë. Natyrisht që ti duhet të jesh këmbgulës. Shumë njerëz heqin dorë te ky hap. Në momentin që të kërkon suksesin, bëj në mënyrë të vazhdueshme. Na pak, nga pak, nga pak, nga pak. Edhe të adhurimet madje, për shembull profeti Muhammed (a.s.w.) thotë që adhurimet më të dashur te Zoti janë ato që janë të vazhdueshme, qoftë edhe po të jenë pak ato. Nga ana tjetër duhet ndryshosh rutinën negative. Gjërat që janë negative duhet që të fillosh të ndryshosh nga jeta. Për shembull ti për të hequr dëshpërimin tënd, të duhet që të pish cigare. Mirpo është dëmshme për shëndetin. Njëkohësisht ti për të prishur shqetësimin tënd, mundet që të dalësh një shëtitje. Pra ndryshoj me vrapat, ndryshoj me ushtrime fizike atë. Mund ta bësh një diçka të tillë. E të tjera e të tjera juve mund të gjeni në jetën tuaj të njëjtat gjëra. Një element tjetër shumë I rëndësishëm në ditën tuaj, në përditshmërinë tuaj, në punën tuaj nëse është e vështirë dhe e rëndë dhe ju lodh, duhet që të bëni pushime të shkurtra, edhe të rimblitni edhe një herë energjitë dhe të fokusoheni çfarë po bëni. Pra, fokusimi, të fokusoheni. Një nga elementet që mund t'ju ndihmojë të fokusoheni është pikërisht çlodhja e shkurtër. Madje madje edhe dremitja. Të dremisni pak. 5 minuta, 10 minuta, dremisni pak ka një fuqi shumë të madhe çlodhëse. Shumë shkencëtar edhe shumë studiues e aplikojnë këtë dhe e këshillojnë në recetat e tyre për të arritur suksesin. Madje në një spital në Amerikë për shembull, njerëzit për të çlodhur bënin një aplikim të tillë.
përpara operacionit, kryemjeku ju drejtohet atyre dhe ju thoshte, qëndroni një moment përpara se të fillon operacionin, një hap mbrapa, të gjithë bëni një hap mbrapa. Shikoni, ai keni të gjitha gjërat, ai keni këtë, ai keni këtë, ai keni këtë, ju përmendë gjërat kryesore dhe secilia është gati, jemi gati. Atëherë fillon operacionin. Pra mblitin edhe një herë energjitë përpara se të fillonin një diçka të rëndësishme. Kjo mund të aplikohet edhe së bashku me njerëzit, pra me një ritëm të caktuar, por mund të bëhet edhe në mënyrë individuale, gjithë secili të mbledhë edhe një herë veten, të mbledhë edhe energjitë dhe të shikojë. Nga ana tjetër, një hap I rëndësishëm drejt suksesit është të përfitosh nga eksperiencat e tjerëve. Të kërkosh kush janë specialistët në këtë fushë, kush janë njerëzit që kanë arritur diçka në këtë fushë. Ti do të hapësh një biznes, ti do të mësosh diçka, ti do të përgatitesh diçka etj. Kush e ka bërë? Nuk ka nevojë që të zbulosh rrotën nga fillimi, sepse ka njerëz që kanë arritur atë dhe ata mund të ndihmojnë ty. Pra mund të gjesh dhe të kërkosh ndihmë dhe kjo nuk është për turp, madje përkundrazi, është një ndihmë shumë I madh drejt suksesit tënd. Dhe së fundmi, pasi ti arrish ti bësh këto hapa që mund të kthehen natyrshmërinë tënde, është që ti shijosh ato. Duhet të kesh një tabel vizioni. Dhe atë tabel vizionit ta shikosh në fund ditës, ta shikosh në fund javës, ta shikosh në fund muajit që çfarë kam arritur. Nëse do t'i bësh këto, mendoj që do të arrish shumë sukses.